Maturantët të cilët kanë aplikuar në fakultetet e Universitetit të Tiranës dhe nuk janë shpallur fitues në raundin e parë, nuk duhet të jenë pesimist, pasi shanset për raundin pasues janë të larta. Ky është mesazhi i dhënë këtë të hënë nga dekanët e katër fakulteteve, ai ekonomikut, shkencave sociale, drejtësisë dhe gjuhëve të huaja. Sipas dekanit Dorikule, vetëm për degët e ekonomikut janë 380 kuota bosh, një numër i cili pritet të rritet. 380 vende mbeten bosh sepse janë fitues në disa degë. Gjithashtu, Fakulteti i Ekonomisë ka edhe 120 kandidatë të përbashkët me Fakultetin e Drejtësisë. Sikur të zgjedhin barës këta 120 Fakultetin e Ekonomisë dhe Drejtësisë, do të paksohen edhe 60 të tjerë. Në konferencën për mediat vetëm 3 ditë nga nisja e regjistrimeve, dekanët u shprehen për rritjet e numrit të aplikimeve ku vetëm në Fakultetin Ekonomik arriti deri në 20320 maturant, kandidat për student, por përveç rritjes së numrit të aplikantëve krahasuar me një vit më parë, këtë vit ka dhe një cilësi më të lartë. Si aplikime janë 20320. Si numër aplikantësh janë 10850. Pra më shumë se sa vjet. Ajo që verifikohet është cilësia e lartë e maturantëve. Nga nota mesatare 9.9 dhe me ulta për fitusit e shpalur në fazën e parë është 9.6. Dekanët patën dhe një reagim lidhur me problemet e hasura së fundmi në këto universitet dhe me akuzat për akreditimin e dobët. Universiteti Tiranës është i akredituar si gjitha universitetet. Kohëgjatësia e akreditimit është një vit. Akoma nuk ka përfunduar koha e akreditimit. Neve kemi profesorat, ajsa shumë institucionet arsimit lartë nuk kanë student. Dhe studentët e Universitetit të Tiranës janë studentët të cilët janë të punësuar sot përbëjnë elementin bazë të punësimit në institucionet publike dhe institucionet private të vendit,